Mi mbrëma në dy biznes, unë jam Aurora Sulqe. Bujqësia është konsideruar nga të gjitha qeveritë si një sektor prioritar, por prioritet në ekonomi është ai sektor që mbështetet më shumë me fonde. Si paraqitet bujqësia, të dhëna tregojnë se bujqësia jep një kontribut prej 19% në prodhimin e brendshëm bruto, ndërsa fonde nga buxheti merr vetëm 2% të PBB-s. Në këtë sektor rezultojnë të punësuar 540.000 persona ose sa 44% e totalit të punësuarve në vend. Por sa fonde janë dhënë në buxhetin 2024 të miratuar vetëm pak ditë më parë nga parlamenti. Sipas të dhënave, vitin e ardhshëm bujqësia do të marrë 15.6 miliard lek. Financimet rezultojnë në rënje kundër vitit 2023 me 1.4 miliard ose 9.3%. Por si paraqitemi kundrejt vendeve të tjera të rajonit. Në fakt, Shqipëria financon më pak se të gjitha vendet e rajonit dhe Bashkimit Evropian bujqësinë me vetëm 0.19% të prodhimit të brendshëm bruto, edhe pse sektori që ka peshën më të madhë në PBB, si që tha më lartë. Si pas të dhënave të Bankës Botërore, vendet e BE-s e financuan bujqësinë me 0.35% të PBB-s, ndërsa tre vendet e rajonit, Serbia, Maqedonia e Veriut dhe Kosova, kishin norma më të larta financimi në raport me prodhimin kombëtar të bujqësisë në BE. Shqipëria është më keq fare me 0.19%. E kjo ndodh në një kohë kur janë pezulluar edhe fondet e programit i PARD 2. Programi i mbështetjes në bujqësi i PARD ofron grante në ndihmë të sektorit bujqësor për të gjitha vendet që janë në proces antarësimi në Bashkimin Evropian. Shqipëria është një prej 5 vendeve përfituese të mbështetjes me grante. Përmes programit i PARD 2, i cili zbatua nga 2014 deri në 2020, Shqipëria përfitoi mbi 71 milion euro fonde. Dhe teksa vendi priste të niste mbështetje në bujqësi përmes i PARD 3 me 126 milion euro fonde, Komisioni Evropian vendosi pezullimin e tyre të përkohshëm, bazuar në dyshimet për korrupsion. Kjo është situata sot në bujqësi dhe për këtë ne flasim në A2 Business. Ndjekim fillimisht një material dhe rikthehemi në studio për t'ju prezantuar të ftuarit e mbrëmjes së sotme. Shqipëria shiti një dhe bleu tre produkte ushqimore në harkun e muajve janar-tetor. Të dhënat nga Instituti Statistikave tregojnë se në 10 muaj, kompanitë shqiptare eksportuan më pak se 326.000 ton fruta, perime dhe produkte të tjera për konsum. Në të njëjtën periudhë kohore u importuan nga jashtë më shumë se 919.000 ton ushqime. Për ekspertë të sektorit që të paktën në letër cilësohet si parsor, deficiti në tregtinë e jashtme të mallrave mund të thellohet edhe më tej, nëse projekt buxheti dhe paketa fiskale e vitit të ardhshëm nuk pësojnë ndryshime. Me gjithë varësinë e lartë nga importi që vijon të thellohet, bujqësia vitin e ardhshëm parashikohet të marrë edhe më pak para. Nga 15.6 miliard lekë të vit, fondet për sektorin me të cilin punon dhe jeton gjysma e popullsisë do të jenë më pak se 14.2 miliard lekë apo rreth 134 milion euro.